something.
Come ti posi, si maligam kami, mi tashin na nadi, sa e che posha, ti cha kumi, ti e mala, e kumi che si. Verën e kemi filluar aq bukur, duke filluar me festivalin Ballkanik të Valleve u boja vallëzon dhe me shumë aktivitetet e tjera kulturore, rinore dhe sportive, aktivitetet e cilat organizohen dhe mbahen në patronatin e kryetarit të komunës, Zotit Vegjet Gjeladini. Kemi pasur një festival i cili është organizuar për 13 radhësi me grupe të ndryshme nga gjithë Ballkani, nga gjithë Evropa, të cilat kanë performuar dhe kanë transmetuar kulturat, traditat dhe zakonet në skenën e treve së opojes në fshatin Bresan. Gjithashtu, për nder të mergimtarve tan, kemi organizuar edhe turne futbolli i cili po mbahet në fshatin Bellobrat të opojes, i cili do të mbahet 13 radhësi me motën ne për mergaten, mergata për vendlindje. Siç po ishin edhe prapa meja, është duke filluar turneu i futbollit në përmergatën mergata për vendlindjen. Të gjithë ekipeve u dëshirojmë suksese dhe të tregohen më të matur gjatë lojës, suksese për gjithë. Thank you.
Yeah.
Yeah,
jo. Të ndëruar miqë ju që jeni duke na përcjell drejt për drejt tani, ju themi se kjo ndeshje po zhvillohet në Bellobrad me motën ne për mërgatën, mërgata për ne, përkatësisht për vendlinjen. Aktualisht është duke zhvilluar ndeshja midis Bellobradit dhe zgatarit. Rezultati 0-0, ka përfunduar pjesa e parë, pritet të filloj pjesa e dytë. Sa po filloj pjesa e dytë, me një sulm të furishëm nga Bellobradësit, ju themi se këtë turnir organizohet nga Komuna e Dragashit, përkatësisht Drejtoria për Kulturin e Sport. Për ballë kemi kreun e Komunës Begjet Gjeladinin, kryesuesin e Kuvendit, Drejtoreshën për Kulturin e Sport, si dhe Drejtorin e Shkollës së Zaisoroj, ku edhe përzhvillohet kjo ndeshje, të cilët nga afër po e përcjellin gjithë këtë aktivitet. Për ju që sa po jeni kyçur, e themi se rezultati e 0-0 midis Bellobradit dhe fshatit zgatar. Është një ndeshje e parë, nata e parë e turnirit në futboll që organizohet me motën ne për mërgatën, mërgata për vendlinjen. Thank you.
Hajt vi, hajt! Njako dhe bje goli I parë, 1-0 për zgatarin. Dy me zero për zgatarin. Duke që në fillim se futbolistët e fshatit zgatar duken më të përgatitur. Njëkosisht dëgjohen edhe nga publiku, por duket qartë se zgatari ka një portier jashtëzakonisht të shkathët, që vërtet është problem. Të depërtohet. Nga në tjetër, në fund të themi të njëjtën gjë edhe për Bjelobradin. Sido që të jetë është ndeshje miqësore, pra ka karakter shumë simbolik dhe e rëndësishme është të zhvillohet ndeshja pa ndonjë lëndim, qetë dhe pa nervozizëm. Lojtarët e zgatarit me shumë të përgatitur dhe sapo e shtuan e përsi në 3-1.
Lëris mund të themi se është shumë. Kjo nuk i është dashur këti lojtarit zgatarit, sepse ndodhemi në një fush të vogël dhe futbolin në të fush duhet të luhet me mjeshtri, me teknik, me topa dhe shkurt dhe duke bashkëpunuar me zvete. Një kombinim shumë i bukur i lojtarëve të Bellobradit, por që nuk rezultoi me gol. Mbetet 3-1 në favor të fshatit zgatar. Shënojnë Bellobradazit, rezultati tani është 3-2 dhe këtu edhe përfundon kjo ndeshje. 3-2 për zgatarin. Tani bën fotografit për para ndeshës. Ka,
I organizuar nga Komuna e Dragashit, përkatësisht Drejtoria Komunale për Kulturë, Rinie Sport, ku këtu e kemi prezent edhe Drejtoreshën, Liridona Misinaj. Ndeshja parë, pra, për ju që jeni inkuadruar tani, ka përfunduar mes Bellobradit dhe Zgatarit, ku Zgatari ka triumfuar me rezultat 3-2. Po presim të filloj ndeshja e dytë në këtë mbrëmje. Ja ku presim të për të filloj në fakt të ndeshja mes fshatit Bresan dhe fshatit Zym. Të pajisur me panela në gjyrë kafe janë lojtarët e Bresanës, të bardhët janë lojtarët e fshatit Zym. Është pjesa e parë, sa po ka filluar. Gol,
jashtëzakonisht i bukur, i shënuar nga Bresana, një gol fantastik, që ndryshon rezultatin. Nga 0-0 në 1-0 për Besanën. Por është ende herët sapo ka filluar ndeshje. Ka kohë të ndryshoj këtë rezultat. Sepse duket që edhe lojtarët e Zymit janë goxha të shkafët. Dhe duket sikur kanë përvojë në ndeshjet e tilla në futboll të vogël. Prandaj po presim se do të shohim gola edhe në vazhdim të kësaj ndeshjes. Vendo të theksohet se interesimi për këtë turnir është goxha i madh, publik ka shumë, por edhe trafik. Edhe trafik ka jashtëzakonisht. Gjallëri e vërtet. Paulë, duket që është nevrikosur edhe referi ndeshës. Traja me më një qërë. Që të vendi ku e kje? Mjo!
Pak gjë ka munguar të shohim një gol spektakular të cilin për të larguar topin shëtoj portieri I Zimit dhe ka mundur të ishte gol. Ja, ja, ja! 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 Ja, ja,
Shumë shanse, Bresana. Për mbetët rezultati 1-0 për Bresanën, ka përfunduar pjesa e parë. Presim së shpejti të filloj edhe pjesa e dytë. Në gjithë qasë presim të filloj pjesa e dytë e ndeshjes midis fshatit Bresan dhe fshatit Zym. Në turnirin që ka filluar sonte dhe do të vazhdoj nesër dhe pas nesër, këtu në stadiumin e shkollës së mesme të Ulët, shkollës së mesme, shkollës fillore të mesme, të ullët. Një turnir i organizuar nga Drejtoria Komunale për Kulturë, Rinje e Sport me motën ne për mërgjimtarët ne për mërgatën, mërgata për vendlindjen. Dhe që në fillim ne kemi marrë një prononcim nga drejtoresha Liridona Lisina, e cila tha se ky turnir do të jetë tradicional, që do më thënë do të organizohet çdo vit në këtë kohë kur mërgjimtarët vinë në masë të madhe në vendlinje. Është një lojtar i cili vazhdimisht proteston në loj dhe në këtë qast edhe largohet nga fusha, përkatësisht nga vazhdimi i lojes për të. Thank you.
Topi i tret që del jashtë stadiumit. Prandaj tham që në fillim se në këtë lloj futbolli nuk lozet me topat e gjatë, me shutat e furishëm. Këtu duhet vetëm teknikat e përdoret. Kombinimi i topit mes lojtarëve dhe vetëm në këtë mënyrë në të vi deri tek suksesi. Si që thamë, gjallëri e jashtë zakonshme është, trafiku është rënduar, tani jemi në Muzk, jashtë stadiumit kemi rrugën kryesore, pra që është ngarkuar, jashtë zakonisht shumë me trafik në automjete. Sa i përket organizimit, gjithçka është bërë që të ketë siguri maksimale, prandaj edhe autoambulanca është tu. Për çdo eventualitet. Çajo! Ata me njerë, burim, burim! Kjo është ajo që tham, se nuk duhet të lozet në të tillë shuta me topat e gjatë, sepse ndodhemi në stadium të vogël, është mini futboll. Free!
Kjo është loja që thamë edhe pak me herët se në futbol të vogël nuk ka efekt. Shuti i fuqishëm. Apo edhe topat e gjatja, sikur në këtë rast, por vetëm teknika kur kanë vetë lojtarët, qetë, butë, palëndime dhe rezultati është më efikas. Prandaj edhe Bresanës arritën ta rrisin e përsin e 2-0 kundrejt Zymit dhe qëtë dy golët ishin pikrin duke manovruar me kujdes, me topat e lejt dhe duke bashkëpunuar me zvete lojtarët. Korner të një pas të njëshën në favor. Në fakt, auti një pas të njëshën në favor të Zymit. Gjithka, 2-0 për Bresanën, kundrejt Fshatit Zym. Ishte pra kjo ndeshja e dytë që u zhvillua sonte. Да, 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 да